Qendrat sociale të Bashkisë së Tiranës kanë ofruar iftar për gjatë gjithë muajit të Ramazanit. I fundit për njerëzit në nevojë dhan mbrëmjen e Saintes, ku i pranishëm ishte edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj. Motivi bashkisë dhe motoja bashkisë ka qenë a mundet që kjo frym e këtij muaji, ky lloj solidariteti ne të na shoqërojë në çdo muaj, kush e ka këtë thirrje që të shërbej, që të ndihmoj komunitetet nevojë, ne i ftojmë që ta bëjmë. Kryebashkiaku shtoi se një prej synimeve të bashkisë është edhe largimi i fëmijëve nga rruga dhe garantimi i arsimimit të tyre për të qenë anëtar më të mirë për shoqërinë. Kur një njeri është mbi të gjitha qytetar dhe ka vlera dhe normat e qytetarisë, mund të bëhet gjithçka në jetë. Ndaj dhe gjithë bastu ynë për fëmijët e Tiranës është fillimisht t'i arsimojmë, t'i rrisim mirë edhe në këtë qendër sociale, ku ne heqim fëmijë nga rruga dhe gjatë paradites janë ata që marrin kurse, janë ata që ushqejnë, janë ata që kanë këshilluese dhe psikolog. Se po t'i bëjmë qytetar të mirë, nëse mund bëhen edhe avokat, edhe artist të shkëlqyer. Bashkia e Tiranës ka hapur në të gjithë territorin e saj disa qendra sociale ku krahas një vakti njerëzit në nevojë marrin edhe për kujdes mjekësor dhe shërbime të tjera.